Në rregull. Jo, mua vjen shumë turp nga vetja. I thash, të më vi. Të vi. Renda të më vije, renda të më vije. Jemi përgatitur brumin. Pa e bëm si më shpejt. Po kur e bëre mo? E bëm gjatë kohës publicitetit. Ta ishte publicitetit, bam. 300-400 gram miell, pastaj hodhëm një lugë vaj edhe ujë, sepse nuk kishim pa kohë. Po prit, mos u ngut një sekond. Çfarë do bëjmë tani? Do bëjmë byrek me kosë dhe me djath. Me kosë me djath. Me fritë të bëra vet. Wow, shive. Ja pra, brumin që po thojon, ja. Dhe ju betohem që e bëri tani, nuk është se kemi marrë bachë me përë tu. Mashallah, mashallah. Tu i cikë numa e që do marrë, pa jam i linë të lejtë për vetën tonë. Po ti ta ma me bo për shpirtin të atë. Po jam i zemra ime. Atere, këto dhe andajnë tani për gjysëm. Ndërko po vazhdojmë me hargjët. Po, hargjët do hedhim gjathë, tre vejtë. Ka Spidi Gonzales. Bajulliri. Bajulliri, po. Edhe kosë. Po, ervi. Andajnë në dy gjysëma, se kemi këto tepsi. Do t'a luim gjë me vaj atë? Po, pasta e luim me vaj në fund. Edhe këto e lëmë këtu. Ervini. Po. E diti që këtë mund t'a bëje biznes të se do t'jetoje New York, vdesin shqiptarë. Po, shumë. E ato fasule që të dollën nga të nëshirja? Po pëse Amerikanë të zotë? Tani, që peta të marri rumbullaksin, e bëjmë në t'il form, që dalje rumbullakës. Po që të skepe duarsh, po që të këtë takë takë? Jo, ma, një sekund tani, një sekund. Ti mamim! Jo, se unë dhe falbanit të shkja. Ta mu të abonu një. Hajde! Ja. E merë këta? E marë tupin, ha? Ja, tu në mes. Rëdo loje? Ja, kështu. Ja, e mbledh. Bravo, e rumbullakës, e vë Bravo, Albana! Që e gënjë zëndës shumë i mirë? Që e gënjë që përshpjërë? Pa, mimi tani, stimulojmë. E, bëjmë edhe... Jo, jurë kësë ja, se shas pak e përshpjërë. Po, unë e di se unë i kam për me mamin. I kam për me mamin. Tani, i fillojmë edhe... Hapjen e petve. Hapjen e petve. Nuk do t'i hapim shumë, do t'i hapim, le themi sa... Kjo diameter, sepse dhe i hedhim pak mizështë dhe pak vaj që të mblidhen disa petë. Apo jo, zonja Linda? Perfekte, këthëm. Ta një këtë djathi, shtova vezët dhe shtoj kosë. Ishte shpiti përri. Marshallah. Po ta vëmë, atë e Linda, ta vëmë këto që të dhe këtë kamera. Marshallah, thë dhe zonja Linda, marshallah. Jura, nishtë, dhe më thënë. E lujmë pak me njëse shtek të pjesën. Po? Edhe... Brumin, ja, sepse e merë vetë. Shikoje? Shi. Ore, po ti që nga i të mërshëm. I të mërshëm, jo, po mundohemi. Po shi, të vjenë këshu me bërek në dorë, për shembol, si të prezentohesh? Si? Po të kështë si Amerikanët. Si Amerikanët. Jo, në Amerikë ndodhë shumë kjo, ma ka thënë dhe Merita Halili, që ndonë dhe që mes komëshisht të qoni nga timet e të prej. Edhe ti e bënë kështu? Jo, nuk e bënë kështu, se i pi që të gjenë ati brënda. Dhe i edhësh pak vaj Dhe, Julka, kam bine se mami jot ka qef bërekun me spinaq. Pa. E di unë këtë gjallë. Pa, pa, pa. Se, dikur e takoj edhe mami në Julkës në për rrugisat e Tiranës. E di, Julka, se ku? Ta luje këtë... Po pëse juve nuk gatoni në shpije, po i bleni vetet e gatshme? Për zotin e gatuaj, po bërek me petë s'kemi bërë në jërë. Okej, gjë më e bukur, Julka, po Alban. O, vinë, unë bëj... Letë të asot. Jo, jo, po pritë, pritë, se s'ka gjë, musë shqipëso. Shiko tani, unë bëj bërek. Se shpiti jasë. Bëj bërek, po nuk i hap petët, i bëj me petë gatshme. E di, e di, se 2500 lekë bënë ato të vjetra dhe... Po me, kjo është kënajësia, për shumull, ne, duke që familje e madhe, të shtunave të djelave, gurmulloheshin në shpi, se duke pas shpi në fshat, në djenim thobën e druve 2000 lekëshe për jashta, përsiste atje druri e tymi, bëshin petula me vaj, hidhi 2 kile vaj bronda, petula, byrek i but një qumësht, i bënin vetë motrat, edhe qaharmonie kemi pasu, kemi pas dhe dhomën e miqve, që kur vinin, kur shërinit edhe këto, flinim aty. Oda miqve është dhoma me dërasa që dikur gjyshi, me origin nga patini, e mbante me kanapen dhe priste njerëzit. Edhe ka qenë me odxak edhe me dërasa. Ne shërinim qildet, ose dyshekët. Qildet, kemi pas joganet me aklaz, me të bardha. E, të në kujtoj. E, kemi pas deri vonë. Po pëse nuk bëti këshu agroturizm ju? Po të që u martun, që gjitha zinë. Shpiti, unë të pare në mbarova. Ta një me vaj këtu? Po, luje, shpiti. Edhe shtërënë pjesë për poshë. O vinë, ta shi, më thua një gjë. Me pak vaj dhe me pak niseshtë. Më thua një gjë, sigurisht nuk është të zakont që burat, sidomos në fshat pa dashur të bëja si loj për agjukimi, se nuk e disi ka qënë familia jote, të gatuajnë dhe. Unë kam pas, kam tre motra, dhe kur martu mota e tretë, gjithë në meshkët gjelëm pak grua në shpi. Mami të një, tha, ta shi, qënë të jepi dorë. Kushtë një jepi dorë, unë filova duke bë punë, e gatu, duke bërë, se një muaj ti më mo se gjash bura në shpi, bashme ti matë, nuk ja dile do di më mo. Edhe, matë rrasë edhe filova. Ndjeshin cikletë nusët e vlejzave ku vinin në filim, së më shishin mua dhe vinë të turpë, qo?
Por ato i dua shumë fort se disa të mira që janë. Jo, jam zërë zakonisht që me kunata të kenë kështu. Po, jo me kunatin. Se vetërit pastaj. Vinin ato të fyu, ke pasur ku vinë ke burri që rrin 2 ditë, po, ka 40 vjetësh, unë i shtroja çorshafin e bardh, jorgan me to, aty vjen të tur. Me kishe vërmbi special, e kupton? Na jo, po, po, ku do vi, do mshoj ditë. Edhe pa diskutim sepse ne duhet kemi këtë harmoninë dhe këtë respektin, edhe pastaj avash avash ato e morën ndërtimin e shtëpisë dhe jam shumë i kënaqur që sot kur shkojon tek ato si mik, ma respektojnë maksimum. Kjo është kënaqësia se. Sa u bën? Jo, tani mos thuaj të vërtetën. A i shtrojnë çarçafët aq mirë se aty? I shtrojnë, i shtrojnë. Edhe i vende bar mall, i kam pasur dikur bar mall nga ajo. Aha, po. Po, do të vjen një gjë për këtë bar në mall, themi sa gjëra gallat. Falëndinë sa to pata presju ti bëj gati. Pes gjatë. Vllai im i madhi, Andrea, ku shkoi për herë të parë në Greqi në 91-shin, në 91-shin, 92-shin solli një valixhe. Edhe tashi, familja e varfër mesatare, me shumë. Si shqiptarë, si gjithë shqiptarë. Si gjithë shqiptarë. Po. Hapon valixhen edhe kishte sjell rroba për neve këto dhe pas ato sa jo naftalinat, naftalina, nuk do të asnjë bombone. Naftalinat. A kishte qumë që ma hikte mua atë, jo, që shtu marru nga. Dy orë nuk hikte naftalina nga, jo, i thashon të. Kur s'ka pa në eme, si, jo, më kodi, këmë të në ti. Unë kam pasu edhe një vest tjetër, që nga që edhe s'kemi pasur shumë këshu, nda është budgeti, se i matë punonte me traktor, ka pas traktor dëtëm nga ato me zinxhira. Po. Na ka rritur neve dhe ne sot nuk e shesim, dhe pse i ka ndruar jetë para 2 vjetësh. E keni, a? Jemi gumbulluar si familje dhe kemi thënë ne të da bëjmë si muze, sepse nuk ta shesim kur. Për çfarë? Për 2000 euro. E kemi si muze, sa i na ka rritur neve. Ai ka pas dhe flet ladrimi, pa diskutim, është minimumi. Dhe harrova tani çfarë duhet të thosha. Dhe oh, po. Edhe ishte një vest tjetër. Po. Merrnim karamele dhe llokume dhe kemi pas një raf që i mbylli me çels. Morëm një kundër bufet të re, edhe ai kundër bufeja, po ta hapja nga poshtë hapej. Po. Vinin gjumë njerëzit çosha natën non. Dhe kur vinin njerëzit, po as skevi ku i mori. Sot mi hapësh llokume, nuk dua ti shoh me sy. Po, është. Por dhe, a shumë sa ke gën? A shumë ka qenë edhe ka pas atë lezetin e vetë se me datë një janar vinin njerëzit në orën 8 të mëngjesit për vizitë. Po, ajo s'ka qenë çefare, më thonë vetë pa hajt më. Ja, mua m'pëlqen. Atë çef. 8 mëngjesit të mëngjesit. 1 janar. Ku ngjit peta? Jo, jo, nuk ngjitet ka kështu ai, shife. Zon ta fuash kur ai bën. Do më sjell ters ti po. Ja, tani këtë e shpejm. Ja, dhe këto peta ti. Pa parë, nuk e di. E, po, le të themi, po falni që ja ke kaluar çdo të ftuara që ka qenë. Po. Se çka kanë bërë ata? Jo, ka nga kuar. Po, jo ka shtë shpejt sa ty. Po, unë më thasa djela që duhet edhe ta bëj, ta ndroja, po thash unë jo, kam qef të bëj këta. O, je i pari mashkull që ke gatuar në kuzhinën tonë. E di pse, sepse kanë dashur dhe njërës të tjerë të bëjmë bjurek dhe thënë na në del koha, nërkohë që ti pam, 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 i dhe të bëjmë shpejt e shpejt në këtu. Ja, po, 8 minuta do me thënë. Po, mure? Jo, nuk ka asgjë që nuk është, ja shpejt se bëjmë të. Jo, ka i shpejt sa e bërë ti? Po. Besoj që dhe unë do hap njërë pet në jetë. Julka, mund vishë që... Ta edhim? Mund të edhim, po. A? E pasojmë pak të. Se, Julka, ta mësoj unë bas kësaj, edhe të knaj që është ti... Ja, do të qofi ty në YouTube, ajo. Edhe në Amerikë, të themdo një qikë eksperiencë amerikane, ka dalë kjo shpreja që në Amerikë janë të ftohtë njërëzit, nuk kanë të pjesën sociale, nuk është vërtet. Nuk është vërtet. Se ti ke një grupë mish, me një vilë me qëra, dhe se ti lësil të gatimi, një tjetër, sil të një tjetër, dhe kishë një firmë harmonika shumë bukur. Kur ti kryon atë... Lerta shkruan në shtëpin ton .cë, thot, të lutëm thuaj Ervini që sa përfitoj një fanse të re. Ervini është fantastik. Falenderit shumë. Kalova nga një antipati totale qarë theti, da i vinit antipati totale, po vinit në një simpati totale, tha. Nuk ka nevoj që ti përqesh gjithë njerëz vë Alban, sepse atere i bje që ne kemi shtu kurizore. Nuk du t'i përqesh gjithë njerëzve, se që t'i përqesh gjithë njerëzve dhe thoi që ti nuk e identitetin tënë. Do shkosh si pas kërëmës e njerëzve. Dhe mua nuk më shqetson kjo sa ko që ti një vetën. Mua nuk më ndimu shumë psikologjia. Unë së fund me unë bëjde terapi këshillimi, jam psikolog këshillimi. Edhe së shpeti dhe akredit dhe profesion, sepse për punë mua është licensohem. Edhe, po, e dua shumë të gjënë, sepse ndimoj njerëzit. Edhe hytek disa të vërtetat e njerëzve, të cilët asë njëri tjetë nuk i di, dhe ti ke atë privilegjin dhe bitë gjitha përgjesin që ti ndimosh ata dhe i orientosht edhe gjindë vetën. Nuk ka gjë më të bukur se sa kur në fund,
klienti të thotë ti më ke ndryshuar jetën. Unë tani e dua më shumë, unë do të mbaj më gjithë jetën. Bravo. Kjo është gjë më e bukur. Po këto komercializmat, kjo i bëri buzët, kjo ndame këto, ç'nduan më këto tani. Prandaj të tash kanë ty ato gocat më burr, se ti i bëke psikologun. Ja, Ervin Kurti, ja Ervin Kurti, mesazh i radhës. Përshëndetje Alban, të lutem thot. A futesh do të mbles për mua dhe Ervinin? Ne çojmë mirë foton? Po pse ato? Do mi yll qenka. Ato kur nuk guxojnë për pjesën e vet, si do futem mo? Vino. Është yll. Marsi. Për ça? Është e bukur mo. Jam i përqenduar tani vetëm tek pjesa e të bërit pun. Ore, ç'ke që ka, ç'në si ka? Jo, po erdhi, juve ura ato, më thënë drejtëm. Jo, Ervin, tash i 40 vjeç, tuna duhet të mbledhësh mendjen. Boll tani, ç'ti tek kështu. Ta e që ka se bepe në shpinë tonë, dhe më thonë mua, Ervin, është rada joti, dhe më të lutëm, mos më aboni më këtë gjënë, sepse më nervozat. Mendoj që në 2024 nuk ka më, presimi, forma tradicionale, fejesa, martesa, këto. Zdiskutohet. Një fëmijë kam qef, po... Kur të vi moment? Po një martes tradicionale, këto, nuk është... Jo, s'kemi për asë teme, për drejtë, nasë. A të kanë lënduar ndo njëherë? A të kanë fyrë ndo njëherë zemrën? Jo. Jo. Dhe më thonë, a, kështu, dashurimi? Po, po, po. Po, një garësë që shkofa në New York, ja ishte. Ashtu, a? Jebraj! Po, po, po. Dhe jam fyrë shumë keq. I rafë të pika asaj që ka fyrë zemrën ty. Me gjitha të të pritë. Jam fyrë shumë keq edhe ka qenë nga periudhat më të trishtat e jetësime, sepse kur lëndosh në moshën 30 e sa vjeçare, nuk është njësoj si kur lëndosh në moshën 30 e 20, sepse ajo që të shombet është sistemi besimeve, ku duhet besoj unë tani dhe qarë duhet besoj. Dhe nuk e më ka, së në tani unë do vi këtu, dhe shkoj atje, nuk e ka të rishme me njëri ta njosh nga e para. Dhe ti thua, oke, por i vetëm, parijet vetëm, gjëja më e bukur, së në pyës gjithmonë njërzit, a je luntër, je luntër. Gërja vërtet është kur ti, uthton, gëzon, hidhërohesh, apo bën çdo gjë, dhe ti ke një njerëz që të kupton dhe e ke aty që gjithmonë të suporton ose të kritikon në formën që ti mendon, jo që të jetë gjithmonë suportuesi i yt, thotë po po mirë. Jo Ervini, unë të mendoj dhe ti nuk e ke bërë mirë. Dhe kjo është një nga arsyet që njerëzit shkojnë te psikologu, sepse kanë shumë shoqëri, por shoqëria nuk i dëgjon në mënyrë aktive. Është kështu. Po Julka, hë, e më mirë se vetëm ndesë gjithë ajo gocë. Jo, Julka, po si u ndjeva ti ku bresh Armandin? E zëmë? Po, mendon se e bërë e gabim e këto? Ti thua këto, wow, shi sa interesante, pas kam interesun për këtë gjëtë. Këj më nga njerëzve, njerëzve duhet jenë pak më të thejë dhe nuk duhet gjykojmë. A me më se ferma ka sa dush, burra ka sa dush, kemi për të hëngër? Jo, burra s'ka për zotin, se... Po s'ka për se më thonë soqet më... Gjise si, i apim duarve... Ka një ditë një soqet, a man se dhe bim bërë e këmë, po thejbin e i që... Pritore se kam edhe mesajet. Niko, na kishte munguar Ervini, je i mrekullueshëm shkruajnë. Shumë komplimente për Ervini, që në të e u shumë kujtimet fëmiris. Byreku në qau, thonë. Po më dëgjon ti mua, se po të dëgjoj. Byreku në qau, na kishte munguar. Ervin, që nke i papar, më redjal, luma e nuse që do të marri, ma shalat, thonë zonjat. Ajo që thotë Ervini janë vërteta, bravo. Që, unë dua cepat, unë dua anët. Anët, po, mëj. E, a ke qëto krokante. Unë anët dua. Eva, bravo Ervin, thotë, po e shikoj me vëmondje. Unë kam që më brëm që dua të bëj, po përtoj që të brumit. Moj e zuri për 3 minuta, më përdoni 3 minuta. Që, burekut mos të bëtë shumë, do të aluem pak me vajtë gjithën, Linda. Po, okej. Dhe, Linda, më fajtë zëslash me folët, po unë jam qikla fazat. Jo, kjo është tjera e farë që Linda vetë më rri. Shumë vëmëndje dhe me shumë të nëjësi. Furën... Prit. Po, ndezë e ke 200. A ndzeve të kolla i furë? Jo, se e ngrotësht kjo. E ngrotësht, e ndezë e prapë. E bëjmë të gjithë të? E ngrotësht, sepse e këshim që të dorëm. Edhe i në qikë vajo, Linda. Doktuanës, po, se ndryshe. Sinqerisht, të duke na qa shumë e gatimin, historit e bukura dhe të vërtetat të reguara nga Ervini. Ftojën e më shpesh. E shiri të ke djelë, tani, hajde. Ke djelë edhe, dëgjo, më tha një dit një shoqe, për këtë krizën e meshkëve, po që temi sa gjërat bukë, tani. Po pëse më qa krizën e meshkës kemi ne? Një sekundë, a pra ka krizën ashtë edhe për gocë edhe për meshkuj. Po, Linda, do, ta bëm, të ndosë. Ja, bëm, të piqet. Ha, mos edhe në shkallu, hajt njerë, ha. Sa të shoqe? Edhe... Më tha e shoqja, atë rikëto. Ervini tha më ka zënë halli ma. Tha se që kemi? Tha, me shku me meshkuj, tha, do më thënë, kur të shëqërës një qënë, që se bëm të vështirën, thot a i. Po përse me bas të e dori june? Me shku direk, po ti që ke gjithë një tjera. E pra, vini është mesi artë. Tha mua, që të bëj? Tha shëtë si mas me desë. Si të zofësh, reago si shduhet, por ti mëse jetë vetën i thashë. Edhe në Amerikë ishte njëti problem. E thashë me batut, po nukë që do dalë një tjetër, se të themi dhe sa gjërë që të ngejde. Edhe atje u mendova që do gjeja
njeriu në jetës do kishte alternativa pa fond, ka alternativa pa fond. Nëse në Shqipëri ka munges, alternativash, në Amerikë ka tepri. Pra, është kaq i konsumuese dhe ka lëvizin ka shumë njerëz saqë, sidomos ishin në rrjetet sociale, nuk po i promon se i bën reklam, dhe ti me foton tënde lidheshe. Ishin tamam. Dhe nëse në atë moment ti nuk ishe disponibël, të nesër, nëse i shkruaj për shembull Julka, Julka, se më shkove dje po isha për darkë, i shkruaj së përgjigjet dhe thoshte, "Ka ndonjë gjë që nuk shkon me ty?" E kisha djegë që e fisë kam sot më. Dhe ishin shumë çuna dhe gota të cilën nuk lidhnin dot partneritet me dikë për të krijuar një familje dhe për të kalu bukur. Nuk është vetëm çështja tek akti final, është çështja tek e përditshmja. Si zgjohesh? Kuri, kusri, ti Linda je martume? Po po. 21 vjet. Po me të parin e me të fundin. Si do të vdesi po ashtu? Linda. Hajde, ja, kështu përfundon këtë program se shkojmë drejt. Hajde. Alle. Sa ta ke edukatë apo martesë të dikujt? Hajde, hajde, hajde. Hajde, sa ta ke edukatë për të ndërtuar. Hajde, kemi Linda. Ja. Opa. E sa bunda të go. Vini falë dy në vore ka shumë. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde. Gjylleni, se ne jemi martuar një herë. Po s'ke bërdasëm, unë po më rrecë të përcej. Thuaj e rëvinit, të një është dikë nga e para, ka disa emocione, që të martuarit i kanë harruar. Tot. Pra ne pika një. Dina. Në të tjilë sheti që e rjetë gjithë 21 vjetë një bua, e kam bëvërtet, ashtë nësë se konceptojt do të rrishë 21 vjetë një njëri. Po, fillimisht, jo, për të shakave, fillimisht ka problemet e veta, po, në momenti që kalohet, pas e arrit një ekuilibër dhe respektojnë ekuilibër, e respektojnë. Ju për që afojmë, ju duham shumë, falimderit. Falimderit, bërekum për e hamne. Po, sigurisht. Që jemi nesër, falimderit shumë. Falimderit.